Orkestra Fairband nga Ferizaj është duke u përgatitur që më 20 dhjetor të mbajë një koncert në Teatrin Adriana në këtë qytet. Udhëheqësi artistik i kësaj orkestre Shaban Ratkuceri tha se këtë koncert po e organizojnë për të përmbyllur, siç tha ai, sukseset e vitit 2017. Në këtë koncert, a quajmë këto gala koncert, një koncert i madh i përmasave të mëdha, do të performojnë solist nga qyteti Ferizaj, mirë po edhe më gjerë. Kemi solist të njërë nga Ferizaj, si që është Veli Sahiti, Liridon Sadriu, Visar Qarkagjiu, po ashtu disa solist të tjirë. Shpresojmë që këtë koncert jetë një koncert i mirë dhe të organizohet në atë njërë që që kemi mendu ne. Qëllimi i këti koncerti është që të bëjmë një koncert një përfund vit, të bëjmë një përmbyllje të aktiviteteve tona që i kemi pasur gjatë vitit 2017 dhe të gjitha ata që kanë marrë pjesë në promovimin ose ta quaj në themelimin e kësaj orkestre me datën 25 prill vitit 2017, prapë do të jenë të njëjtit solistë të cilët do ta përmbyllin këtë vit me këto koncerte. Ratkuceri u shpreh zhgënjur me mos përkrajen financiare të institucioneve komunale. E rëndësishme që na në brenda këtij koncertit kemi qytetarë të Ferizajt dhe besojnë që do ta mbushin sallën e teatrit në këtë koncert. Koncerti është me hyrje për arsye se një hyrje shumë simbolike, për arsye se për të mbuluar shpenzimet teknike dhe ato organizative, po shpresojmë që të kemi publik mjaftueshëm, po shpresojmë që një koncert i mirë çfaset dhe që kjo traditë përcjellet edhe më vonë edhe në aktivitete të tjera. Në këtë koncert tash të fundit që do ta mbajmë në këtë gala koncert me datën 20 dhjetor në ora 16, falni në ora 18, po do të nuk ne kemi pasur ndonjë përkraje komunale ose institucionale, me gjitha këto aktivitete i kemi bërë me forcat tona, po shpresojmë që të kemi aty prezent nga detyria e kulturës përfaqësuese ta shohin këtë koncert, që koncerte të tjera të radhës na ndihmojnë dhe na përkrojnë. U bë e ditur se bileta për këtë koncert kushton 2 euro.